Ne të kalojmë me tek një tjetër vend, bëhet fjalë për Sri Lankën, atje janë ato statujat e Budës, për ndryshe, Dafina. Në Sri Lanka bërja fotografive me shpinë nga statujat e Budave, zdrohet një ofendim i madh, pra selfie, një farë formës mundesh me bo me Budën, brava. Me ja kthy shpinën, do më po, edhe autoritetet munden me ju detyru me i fshi fotot, si mas e parë, nëse refuzoni, munden me thirë dhe policinë. Fotot lejohen pran Budës, anash, me trupin për balë ti dhe vetëm kokën për balë fotos, por kur me shpinën këthyer me Budën pas? Au, interesant. Po, selfie. Një farë forme, selfie nuk lejohet për me... Nuk lejohet me bo me Budën edhe, okej, në regullë është.